Në spitalin atikon të Athinës janë shtruar prej të shtunës në mbrëmje një shtetas britanik dhe partnerja e tij pasi dyshohet se janë infektuar me linë majmunëve. 29-vjeçari me komësi rumune që jeton në Londër dhe ndodhej për pushime në kefaloni me të dashurën e tij, e cila është asimptomatike, ka shfaqur simptomat e sëmundjes që po shqetëson planetin dhe menjëherë është dhënë alarmi. Ata janë transportuar drejt Athinës me një avion C-130 të forcave aerore të shoqëruar nga stafi mjekësor, të veshur me uniformat që ka vendosur pacientët brenda kapsulave speciale sterile të transportit dhe izolimit. Çifti është në kujdesin e grupit të mjekëve të profesorit Sotiris Qodras, kreu i ekipit të shkencëtarëve që do të trajtojnë në rastin e parë të sëmundjes, e cila me sa duket është shfaqur në kefaloni të Greqisë. Organizmi kombëtar i shëndetit publik ka marrë mostrat për ekzaminimin konfirmues, të cilat janë dërguar në laboratorin e referencës të Selanikut, dhe rezultatet do të jenë të disponueshme të hënën. Nga ky qytet, kreu i kompanisë Pfizer Albert Bourlas, që është dekoruar si kryetar nderi i shoqatës Greqi-Izrael, i pyetur për linë majmunëve, ka minimizuar rrezikun që paraqet të paktën në këtë moment. Kisha mundësinë me bashkëpunëtorët e mi nga momenti i parë që u bë e ditur ta shikonim dhe dolëm në përfundim se tani për tani nuk shqetësohemi për linë e majmunëve dhe besoj se qëllimi i të gjithëve në këto momente është përballje me pandeminë e koronavirusit. Autoritetet shëndetësore greke deklarojnë gjithsesi se janë në gatishmëri të lartë. Ato bëjnë me dije se rreziku për popullatën e përgjithshme është i ulët, por kanë marrë dhe të gjitha masat për zbulimin në kohë të infeksioneve të mundshme. Bazuar në të dhënat e deritanishme epidemiologjike, sipas tyre, sëmundja është zakonisht e lehtë dhe vetë kufizuese, me transmetueshmëri të ulët. Siç thon ato, një mas paraprake bazë është shmangja e kontaktit me njerëzit që kanë lezionet e lëkurës. Për Top Channel, Greqi, Aleksandër Marku.